pjesa e duarve ju bë dhe në verë dhe prandaj kuptohet që s'është vetëm efekti i ftohtit. Është vetëm efekti i ftohtit, sepse është bëhet edhe në verë. Është zinku, mungesa e zinkut apo e mineraleve? Në përgjithësi, mineraleve, kromit, e vanadiumit, është rënja e bifidobakterieve. Janë probiotikë ose janë bakterie? Po buka integrale? Është më mirë. Më mirë. Është më mirë, diçka më e shëndetshme, por e ke thamë që personi i shëndetshëm nëse përdor bukën e bardhë, kryesisht jo gjithnjë, por po se në formë buka integrale si bukë fekre ndoshta. Ka më pak glifozate, ka më pak produkte artificiale, ka më pak emulsifikator, produkte ëmbëlsuese, se gjitha produktet nëse kalojnë në procesim kanë maja, kanë nisështe, kanë produkte sintetike. Po buka pa maja? Është e mirë, domethënë është i gjithë çelësi është absorbimi, tek përthithja, sepse po qëndroj aty shkakton inflamacion. E zëm gluteni, çfarë bën? Rrit edhe transglutaminazën. Me cilën bukë jemi të sigurt ne? Po mund të themi që me bukën integrale, ose mund të themi me atë bukën që është pa gluten. Pra, qofse ne duam ta përdorim gjithë. Pra, kur shkojmë te fura, po, themi bukë pa gluten. Po nuk bëhet ashtu, sepse i jep gluteni, i jep procesimit ose i jep përbërjes apo strukturës një formë më të madhe, e bën atë që të ketë edhe një ngopje më të madhe, pra kur konsumohet ky produkt, e bën që të qëndroj për një kohë të gjatë në zorë. Është kjo buka pa maja, apo jo, nuk ka lidhje majaja me gluteni? Se shumë njerëz e lidhin me këtë. Pra mjeli nuk është si domës doshmërisht mund të bëhet me maja, mund ndodhet edhe veçmas. Do me thënë, gluteni është një proteine cila kryesisht ndodhet tek drithrat.